Miqtë Publialb, përshëndetje. Do t'ju njohim me parashikimin e yjeve për horoskopin e muajit prill 2023. Peshorja. Sezoni i dashit të rreq vëmendjen në marrëdhëniet tuaja, madje dhe më shumë se zakonisht, sepse dielli po lëviz në personin tuaj të partneritetit duke nxjerrë në pa çfarëdo lloj lidhje e cila mund të jetë romantike, platonike apo dhe profesionale. Por, shanset janë që të keni shijuar këtë atmosferë për dy javët e tjera. Bisedat mund të jenë më të fokusuara nga 11 deri në 29 prill dhe do të jetë shumë reflektues. Por, datën 16 prill do të kaloni pak këndshëm kur hëna e plotë do të bie në shenjën tuaj. Mund të ndiheni veçanërisht të ndjeshëm emocionalisht dhe reflektues. Nga krau tjetër, nëse diçka do duhet të ndryshojë në mënyrë që të ndiheni të përqendruar, veçanërisht në marrëdhëniet tuaja të ngushta, duhet të bëni një hapje totale. Ky është veçanërisht rasti kur disa javë më vonë, në 30 prill, pra në fund të muajit, eklipsi diellor bie në zonën tuaj të intimitetit dhe do të zbuloni një ndryshim tepër të madh, ndoshta dhe magnetës. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe.